Mirëse erdhët në kompaninë Hoxha. Ka filluar ndërtimi i kompleksit Hig Center, i cili gjendet në bulevardin Enver Maloku në Prishtinë dhe gjendet në pikën më të lartë të kryeqytetit në mbi 700 metra lartësi mbi detare. Kompleksi brenda vetes ka objektin e banimit, qendrën tregtare me mbi 33.000 metra katror, parkingun nëntokësor për secilën banesë, wellness center, pishina, fitnessin dhe sauna. Gjithashtu kompleksi ka ujë, rrymë, ngrohje dhe ujë të ngrohtë 24 orë. Hoxha Invest Group. Nuk mund ta gjeni më të mirë. Blejeni.